Të përmalluarit për xhenet. Ata janë njerëzit që ju shmangën shejtanit dhe lëvizën më afër të gjithëmshirshmit. Ata të cilët janë të përmalluar për xhenet janë të sinqertë tek Allahu i lartësuar në besimin e tyre, në njohurinë e tij. Ata nuk i luten askujt tjetër përveç Allahut. Ata nuk e adhurojnë askënd tjetër përveç tij. Ata nuk betohen askënd tjetër përveç në emër të tij. Ata nuk ndyten me bestytni ose magji, mirë po përpiqen të pastrojnë veprat e tyre nga njollat e politeizmit dhe mosbesimit, derisa ta takojnë Zotin e tyre të gjithëmshirshëm kur ai është i kënaqur me ta. A mund të jetë dikush i përmalluar me xhenet, e në të njëjtën kohë të shenjë të roj varret, ose të bëj kurban për ata që janë në varre si mjeti afrimit me ta, ose të besoj se evliat e Allahut dhe njerëzit e mirë mund t'i sjedhin dëm ose dobi, kështu që duke shenjë të ruar të kërkohet dobija e tyre dhe të shmanget dëmi i tyre. Sigurisht se një person i tillë nuk është i përmalluar për xhenet. Ata që janë të përmalluar me xhenet ulin shikimet e tyre për të mos i parë gjërat e ndaluara. Ata e mbrojnë nderin e tyre dhe nderin e familjes e tyre dhe përsosin edukimin e fëmijëve të tyre. Ata u mësojnë atyre namazin, u mësojnë Kur'anin dhe janë të sinqertë në adhurimin e Zotit të tyre. Ata të cilët janë të përmalluar për xhenet janë të vendosur të kthehen në të, meqë ai ishte vendbanimi i parë i tyre, para se shejtani të bënte kurth kundër tyre dhe t'i nxirrte prej tij. Andaj, nëse je i përmalluar për xhenet, ai është afër. E lusim Allahun e madhërisëm të na bëjë nga të devotshmit dhe të na bëjë prej banorëve të xhenetit të përhershëm. O Allah, na jep të mira në këtë jetë dhe të mira në botën tjetër dhe na shpëto prej zjarrit të xhehenemit. Allahu i lartësuar, e di më së miri. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dërguarin ton Muhammedin, alayhis salam.